Në gjithë botën të kërkosh si gratë tona nuk gjenë. Jemi ne të mirë, pa janë të mira gratë. Të mërtojnë djalin. Sja me zonja për punë. Jam e sëmurë, Vangjil. Është i vogël. I vogël. Pa jam e mua. E shdo më dregosh. Oh, sikur se di. Sa është zjatur. Shika, vëtë, shika. Tjetër vëndë të duke. Do rritë të gjinu i nënës. Pasta nuk duha nukse përsis, pa për punë të shtëpis. Në e djallë që është. Prim. Marigo. Prim trëmbë. Nuk duha të martohem. Ja brënda se do të vrës. Po mi të vdes. Zbritse në turprove, zbritse të shojnë botat prif për ndjetë. Aq më bënë, do për dasë që ta mani vesh të gjithë. Në zdo vrës! U le zërin se u bëm theatro, do qesh bota me ne. Zbrit ke qenëna, zbrit o gjanë, zbrit o gzimi parë. Më jep një fjallën që nuk do të më martoni ma. Na shtyp, me ndo për këto të gjora, do të bëhe shkra. Do të qkosh në derë të mirë, do të jeshe ngopur edhe ne në ndimon. Marigo, moj bi, plot janë martuar si ti dhe bukuriu ka shkuar jeta. Po jemi të varë për moj. Fukarenjë, kush do të mendoj për ne? Motra. Tani që erdi fati, nuk do ti. Marigo! Dim! Djale ariso gjinobe, vishrobate burariso gjinobe. Gjino luleleimon, ullurin e këtë fron, të të lajtë të ndaroj, e nusja të dërgoj. Që më shikon, ashtu? Kic? Kot. Ti tani punon në ara tona. Se ne për pun të kemi marë. Shkoj që ata gura tje. Burat nuk punojnë. Se të përqesh bota. Ta të regojon bota në darkë. Pus të vara me kokë poshtë.
përlujë mërë dëmbel. Gjino, të vunë punë gruaja. Jo, jo, kam qej vetë. Mirë, lere tani se u lodhe, eja këtu. Nuse, luaj duar se do bëjmë dhe drutë.